Politika në vetvete është artikulim. Nëse një kryeministër deklaron me dashje apo pa dashje, ka përgjegjësi politike. Nëse thua direkt apo indirekt që Kosova është tokë e askujt, atëherë merre guximin dhe shkon thuaj familjes Adem Jasharit thotë që tokë është askujt, që s'kan asnjë pasardhës, që kanë vetëm një vajzë. Shkon thuaj atyre që vdiqën për këtë tokë. Dhe unë e di që socialistët shqiptarë janë patriotë, kjo s'ka sens për këtë gjë. Po juve ka zënë halli me njëri që është në delir. Dhe ky vend ka provuar historikisht delirant dhe të marr. Po fatkesisht siç e ka bota të marrët rin tek skalla tyre në Shqipëri hypin lart. Kjo është fatkesia e këtij kombit. Po shko tregoja Arbenidës vajzës që un pata rastin dhe si shqiptar shkova takova, që i ka vdekur baba. Që i vdiq pikrisht nga trupat speciale elitare serbe. Që do të ndërtoj jetën e vet pa babën e saj. Do martohet, do bëhet nuse, do bëj fëmijë pa babën e saj. Shko thuaj asaj që Kosova dhe Mitrovica është tokë askujt. Që ka shkatruar jetën e saj.